Merë qaq traumë të madhe dhe mos me vazhdu mo. Jo, nuk do të thonë që traumë e madhe, është ashtu që është nuk ki dëshirë mo, a din të kalon. Po, ajo është ndryshe, amo nuk do me thonë që krejt karakteret të njëjta. Okej, ta respektojmë Ziona regjia minutazhën. Shkojmë me pyetjen tjetër nëse nuk ka replik. A ka replik? Po, Anita. Okej. A mund të keqkuptohet miqësia mes dy gjinive lehtë? Po. E nisi me ju. Rast, që apjo kalzoj edhe një rast, se po m'dok që kjo temë ko ka fërmu. Me raste. Une, jem konë të ble diçka edhe kom pa një familjar edhe ma bën hajde apo shko me pi kafe, shkova me pi kafe shumë mirë edhe pesha një kojshike që vjen, adin ende më ka njerë me mamin. Edhe ula me pi kafe, po më folë qyshia e mirë, si më bo as 10 minuta, mami jam të më thim telefon. A unë jam e fundi që duna me marrë vesh që ti ki bo dashur ose diçka, do me thonë ajo e ka thonë atë mënyrë, o e pash qikën tonë me një djalë shumë mirë u dokshin, do me thonë se ka ditë që unë ato e kom familjar, e shumica e keq kuptojnë, se na e kena pak edhe mentalitetin ma ndryshe, sidomos kjo mosha ma e vjetër. Si se kjo mundet me ndodhë, diku për dikush që nuk ti njeh, po, por me një mik sa është keq kuptu për shembull. Në gjenetike kemë, sa që thejmët në shqiptarët. Si ta këshyrë mi për shembull, nashta e ka djalë tezës ose në sen të afërm, ho, pas ka bo frajer. A po thu mes aty në dyve, a në tjerët? Unë e kuptova që në mes aty në dyve, sa më nuk më keq kuptu. Jo, të tjerët, se Jo, e të tjerët. Të që për të tjerët. Po ajo mund Ai ta keq kuptojnë edhe me gru thonë se qenë bash mirë, limu. Po, menoj që ka keq kuptime. Po, ama zakonisht kur ti shohe një çikë edhe një djalë, jo që detyrimisht janë ata që, po zakonisht e kem një si paragjykime. Nëse doni mundeni me shku me pyetjen tjetër. Nëse nuk ke, se na jemi të njohur për keq kuptime, kështu që s'po i futemi kësaj teme edhe aq shumë. A do t'ju shqetësonte nëse partneri, partnerja ka mik, mikesh të ngushtë të gjinisë tjetër? Hajde Besart, një minut. Jo, nuk kum shqetëson, s'kem qa këtu një minut. Se vrejet, unë e qashtu e kum kriju, unë vetë me Valirin na konë shok në atë fillimin e njohëm shumë më të njëri E, tjetrin. për shembull, që shembulli ju? Po, e që tash po du me dalë të një sen, është interesant, se për shembull në varët, se zakonisht mashkujt, Mundesh me na spjegu mas mashkujt e pa vetbesim krijojnë si probleme se e majnë si shoqe e s'guxojnë me i shprej dashni. Unë gjatë të jetës kom pas shoqe të ngushta, kom hala, edhe të shkollës mesme hala maj kontakte, po i tash e bën... Komplet. Po, tash kanë rruku edhe jena largu. Po, nuk më ka ndodhë deri sot një femën që më ka pëlqy, tash e heq më, pisi e martu, tash, dhe më thonë një femën kur.